Besoj se ndajmë të njëjtin mendim. Qent janë shtuar. Sa herë lëviz më dalin para. Shumica janë qime kuq. Nuk di pse është shtuar kaq shumë raca e kësaj ngjyre. Qent që zgjatin kokën nga çamat e makinave luksoze. Qent që shtisin trotuarve. Qent që rufisin kupat me akullore. Qent me llogari bankare në emrin e tyre. Qent që kafshojnë qytetarët dhe kalimtarët. Ndoshta është nxitimi për të shkuar në Evropë, sikur Evropa të ishte kontinenti i qenërve. Me sa duket, njerëzit kërkojnë të kemi diçka të përbashkët me evropianët, mbase s'kan faj. Vetëm qytetin e Parisit shpenzohen çdo vit rreth 100 milion dollar për qend. Kuptohet, jo për qend të rrugës, ata janë tjetër kategori dhe i administron bashkia. E kam fjalën për familjar. Edhe në Londër bëhen shpenzime të mëdha. Thuajse në gjithë botën është bërë mënyrë jetese pranie kafshëve, kuriosisht e qendrave. Zonjushat dhe zonjat i marrin xhiro. I shëtisi në këmba po me vetura, u blejnë ushqimet zgjedhura, ripa, zingjira, syze, jelek, karroca, lodra e shumë gjera tjela. Njeriu e shikon njeriu si qen, dërsa qenin e shikon si tishte njeri, vërtet interesante. Mendoni një qast, si kur qindra milion dolarët e shpenzuara të shkonin në dim të atyre të cilët flejnë poshturave, në nënkurorat e palmave apo bambuve, në stacionet e trenave, në depot e ambalajeve dhe gjetiu. Ata s'kan bu, s'kan veshje, s'kan stre. Dikur futej miku në dhomën e pritjes, tani s'ka mik. Ajo derë qëndorën e hapur për qen. Dikur thuhej se pushka dhe qeni janë rojtarët e njeriut. Tashmë ka ndryshuar gjithçka. Njeriu e ruan qeni, e fut në shtrat, e afron pran ekranit të shesh të shikoj filma me kafsh. Janë hapur edhe shkolla për qen, si për fëmijët. Me qen shqiptar është ndryshe puna. Vazhdimisht i kemi sharë. Apo ai që të shanë të do. Njeriu të poshtë rithemi qeni pabes, më keq akoma, qen birqeni. Pastaj revoltohemi dhe bëjmë betimin, ja të regoj unë qenit. Shumë sharje ka në gjuhën tonë, enkas për qen. Kur s'na pëlqen ushqimi, themi buk qeni. Kur duam të vlerësojmë njeriu në palodhur, themi punon si qen, punon jashtë mase. Pastaj kthehemi sërish traditës, qeni rahur, qen rrugës, zoragji, apo sahan lëpirës. Jo të gjithë qenë meritojnë sharje, për shembull, ka edhe nga ata që i çmojmë, si që janë qenë të stanit. Mirë po, ka edhe stan pa qenë, për shembull, stanin tonë cilët qenë e ruaj, apo këtu se një qenit zonë. Qeni dhe njeriu si kur janë bërë për njeri tjetëri, si aha qeni shkopin, o shumë i zgjuar e i zoti, nuk ja edhe do të njeri. Apo kur themi për ndonjë të vobek, s'kishte kuezin të qeni, pse kemi zgjedhur ta krasojmë njeriu me qenin? E shikoni që kam drejt, na pëlqen të etiketojmë, të ndajmë gjindjen. Duan të si që një kalajgjiu, kështu themi. Për nojnë vras sa i dut që del nga burgu, themi si që një lëshuar nga zingjiri. Edhe kur dy njerës grinden me njëri tjetrin, përsërin zitojmë të themi se ata dy shkojnë si që një me macen. Si shduket, jemi detyruar të pranojmë që jetojmë në një bot qenësht. Në këto rrethana, jo qeni, por njeri u shkon si që një në vresht. Do mos do, edhe qeni ka gjërat përbashkëta me njeriu. Për shembull, mos mirënjohja jonë shfaqet në format tjera të botës shtazore. Konkretisht, qeni leh aty ku ha. Fjalë shumi e pun lumi, apo qeni që leh nuk të ha. E që të mos gjatemi shumë, do ndalojmë vetëm një qast. Qenë të let lehin, karvani shkon për para, kështu thot filozofi popull. Sepse s'ka menduar ndonjëherë që qenë të jenë në kryet karvani, po ja që ndodhë. Prandaj janë bashkuar zërat dhe kërkojnë mbrojtjen e qenëve të rrugës, gjoja në emër të humanizmit. Shpesh dëgjojmë të thuhet se burri është shoku i qenit, po gruaja. Edhe atë se lëm pa gjë. Xitojmë të etiketojmë si buçe apo kuçk. Sharjet janë bërë organi me të cilin mbulohemi, zbëjmë dot pa to. Para disa vitesh vizitova babain e një miku tim, dergjej në shtratë dhe zvinte gjumë në sy. E kishim vizituar edhe mjekët. I kishin dhënë qetësues, por më kot. Dhe ashtu në përhumbje thoshte të njëjtat fjalë: lidhni qen, lidhni qen. I birim shikonte ngultas në sy si të kërkonte ndihmë. I afrova një zgjidhje. Çojeni te shtëpia që keni në fshat dhe gjendja e tij do ndryshoj më njëherë. Ashtu bëri. I gjori plaku qetësua, ju largua zhurmës qytetit dhe turmave që bënin mitingje. Ishte kohë fushate. Këtë gjë donte të thoshte plaku. Kishte gjetur një mënyrë për të shprehur revoltën e tij. Secila qenie shkon tek të ngjashmit ose në të njëjtin shoqëri.
Në rinin time, mas e kisha përfunduar gjimnazin kërkoja drejt studimi. Vendimin e merte organizata bazë. Njëri nga shokët e kësaj organizate ngulte këmbë që mos ta fitoja atë drejt. Sepse si pas ti, da ju a imi shtetnuar si armik i partiz dhe pushtetit popullor. Dhe kjo pun zgjati. Një dashamirës më rrëfeu atë që faru diskutua brenda dyerve të mbyllur. Kisha zgjedhur durimin si këshiltar dhe heshtjen. Që të mos përfundoja në burgun e shtetit, kisha burgosur fjallën time. Një ditë prej ditësh, takova një mikun ton, rreth 90 vjeçar. Ai burri mbuluar nga thinjat, në rininë e tij kishte provuar kurbetin e largët. E kuptoi zemratën time dhe më tregoi një histori interesante lidhur me qenë. Një tufë me dhëmë shtektonte në kullotën dimërore. Pas banive shkonin edhe qenë të stani. Njëri prej tyre ishte plakur dhe s'kishte fuqi as për të lehur, jo për të ruajtur tufën. Gjithsesi, banite ushqenin sepse ndjenin keqardhi. Dan një rrugë, qëndroi në strehën e mullirit të fshatit, i humbi nga sytë barinjë dhe tufën. Mulligjiu e futi brenda dhe ushqeu, kaluan disa ditë dhe mori veten. E ndërsa i zoti futi dorën atje ku derdhe i mielli i bluar, për të parë cilësim, qeni e kafshoi. Pse më kafshove, ju drejtua mulligjiu, unë të shptova, do kishe ngordhur. E dini cila ishte përgjigje e qenit, po ju arvej. Ti bërë një rëzlëkun tënë, ndërsa unë do bëjt qëndëkun tim. Dhe miqësia e tyre u ndërpre pikërisht këtu. Ju e kuptoni simbolik në ngjarje. Ndoshta qenë e sharit si meritojnë këto fjalë, por s'mund t'i ndajmë nga shokët e tyre. Kemi shumë raca njerëzish, të bardhë, të verdhë, zezak, sepse larmi e tyre plotëson tablon e planetit. Afrikanët, arabët, aziatikët, arigjinët, evgjitët, e kështu me radhë. Edhe racat e qenëve janë të ndryshme, jo vetëm nga ngjyra. Qenë të gjahut ngjasojnë me njerëzit spiunë. Ta të fundit i kemi me të pritës. Hajde pastaj dhe thuaj se qeni ishtë kafsh besnike. Për shemëll, qenë të kime kujtë në gjasojnë me njerëzit që kanë të njëjtë në kime dhe janë të rrezikshëm. Duket si kur Zoti i ka shenjuar për të na thënë kujdes prej tyre, hapni sytë. Sa do të ruhesh, ata gjejnë mënyrën dhe të dalin para. S'kemi ç'bëjmë, jetë qeni thuaj. Edhe lehja qenëve është e ndryshme. Shumë njerëz lehin si qen, jo vetëm në rrugë dhe në tribuna. Ju e dini se çfarë erë mbajnë dhe çfarë fundi i pret. Shkojnë për dhjam qeni. Ata duhen zbuar me kuqe me maç, për të mos i pasur në përkëmbë. Ndryshe, pleshtat e tyre të anomulojnë trupin.